Ministria e Shëndetsis në vendin ton njofton se në 24 orët e fundit janë kryer 2013 testime për COVID-19 dhe nga këto kanë rezultuar 327 rastet të reja me këtë sëmundje. Edhe atë në shkup janë registruar 179, në Kumanov 24, në Tetov 14 e infektuar të ri, Prilep 5, Gostivar 8, Shtip 13, Manastir 1, Veles 11, Ohor 18, Strumic 7, Kavadar 13, Struk 4, Koçan 8, Kërçov 4, Sveti Nikol 2, Gjevgjeli 1, Dibër 4, Res 1-1, Kriva Palank 3, Berov 4, Delçev 10, Probishtip 5, Vinic 1, Bogdanci 3, Krushev dhe Peshev nga 1, si dhe në Demirkapi 2. Për fatë të keqje brenda 24 orve të fundit edhe 11 pacientë të tjere kanë humbur betejan me COVID-19 të cilët përpasoj kanë druarjet. Bëhet fjal për 5 pacientën nga shkupit të moshës 35, 75, 65, 81 dhe 74 vjeqë. Një pacientë nga shtipi i moshës 80 vjeqë, një nga Velesi 82 vjeqë, një nga Strumica 78 vjeqë, një nga Kavadari 55 vjeqë, një nga Valandova, 63 vjeq, si dhe një tjetër pacient nga Pesheva i moshës 93 vjeq. Djetë prej këtyre pacienteve ka ndruar jet në kushte spitalore në përjashtim të njerit i cili ka ndruar jet në shtëpi. Nga ana tjetër, Instituti për Shëndet Publik sot ka registruar 378 pacient të shëruar nga COVID-19. Dere më tani në vendin ton janë kryer gjithsej 421.134 testime për COVID-19. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuarve me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi i epidemisë është 90471. Numri i personave të shëruar bashkë me të shëruarit të sotëm shkon në 76423, ndërsa për fat të keq deri më tani jetën nga COVID-19 e kanë humbur 2779 qytetarë dhe numri i rasteve aktive për momentin është 11269.